Dhoma e lartë e Parlamentit Rus, e njohur ndryshe si Këshilli Federativ, ka votuar në mënyrë unanime për t'i dhënë miratimin presidentit Vladimir Putin për të dërguar ushtrinë me misione në Siri. Lajmi konfirmohet nga kreu i administratës presidenciale Sergei Ivanov gjatë mërkurës, i cili shton se vendimi nuk ka të bëjë me dërgimin e trupave toksor, por vetëm për sulme ajrore. Presidenti kërkoi më herët ndaj dhomës së lartë të parlamentit të merrte në konsiderat për dorimin e forcës ushtarake për tek ufive të vendit. Kremlini fillimisht u ndal në mos deklarimin e vendit se ku do dërgohet me mision ushtria, por Rusia i ka dhënë prej javësh sinjalet e një pranie gjithnjë më të madhe ushtarake në Siri, ku kërkon të mbështesë forcat qeveritare të presidentit Bashar al-Assad. Herën e fundit që parlamenti rus i dha Putinit të drejtën për të dërguar ushtrinë jashtë vendit, një kërkesë teknike bazuar mbi ligjet ruse, Moska aneksoi Krimin nga Ukraina vitin e shkuar.